borxhi një televizori, një kredi e vogël konsumatore, apo një overdraft minor, mund të bëhet shkak për të humbur prona me vlera qindra mijëra euro. Drejtësia në Shqipëri ka një tjetër hall këtë herët, që ka mbajtur peng mijëra qytetar dhe pronat e tyre. Përmbaruesit gjyqësor që nxjerrin akte të jashtëligjshme. Ekzekutimi i një titulli është veprimi i fundit në luftën që bëhet për drejtësi. Por shumë herë përmbaruesit e kanë kthyer në një proces të dhimbshëm për qytetarin, duke dalë mbi ligjin. Mbi 80 përmbarues gjyqësor shtetëror janë larguar nga sistemi për shkak të abuzimeve që kanë kryer në 5 vitet e fundit. Por përmbaruesit privat, ku konstatohen abuzimet masive, duket se janë të paprekshëm. Denoncimet që zbulojnë mbajtjen peng të pasurive me vlerë miliona euro dhe skemat për të vënë në zbatim planet e zhvatjes nga përmbaruesit. Lufta për drejtësi duket një betejë e humbur në realitetin shqiptar. Qytetarët shpeshherë përballen me korrupsionin, me vendimet abuzive të gjykatave, ende më keq, edhe shkeljet e ligjit që realizojnë përmbaruesit. Në Shqipëri kemi përmbarues gjyqësor shtetëror dhe privat. Ata supozohet se do të ndihmojnë që drejtësia të vihet në vend, duke ekzekutuar vendimet e formës së prerë. Ekzekutimi i vendimeve gjyqësore është akti i fundit i përfundimit të një procesi të rregullt ligjor. Pra, nëse qytetarët shqiptarë që ropaten nëpër gjykata dhe marrin një vendim gjyqësor, pra fitojnë gjyqësisht një çështje, ata shpesh herë madje janë të detyruar të drejtohen shërbimit përmbarimor, qoftë shtetëror, qoftë privat, për të bërë ekzekutimin e këtij vendimi. Por çfarë ndodh kur vetë përmbaruesit gjyqësor janë shkelës të ligjit? Si veprohet me këta përmbarues, që ligjin e përdorin sipas interesave të tyre, siç do të zbulojmë nga denoncimet që kanë bërritur në redaksinë e Inside Story. Ndaj problematikës që konstatojmë vetë nëpërmjet zyrës së inspektimit, bëhet analiza e gjës në drejtorinë e përgjithshme, përgatitet materiale dhe i vihet dispozicion të Këshillit Përmbarimor që drejtohet nga sekretari i përgjithshëm i ministrisë. Dhe aty pastaj sipas shkallës së përgjegjësisë merret edhe vendimi përkat, i cili i relatohet ministrit drejtësisë dhe ai jep aktin e fundit. Realiteti shqiptar na ka përballur me histori nga më të ndryshme të përmbaruesve gjyqësor. Ata kanë realizuar shkelje me veprimet ose mos veprimet e tyre në ekzekutimin e vendimeve gjyqësore që kanë lidhje me pronën, me vlera financiare, deri edhe me kujdestarinë e fëmijëve. Problemi është i dukshëm dhe shpesh e kemi vënë re në kohët e fundit problemin me ekzekutimin e vendimeve që bëjnë përmbaruesit privat apo shtetëror. Shpesh herë përmbaruesit e i kalojnë kompetencat. Ndodh shpesh në shumë çështje që dalin jashtë urdhërimeve apo vendimeve të gjykatave. Në Shqipëri modeli i shërbimit përmbarimor të ofruar është një model miks, ku kombinohet shërbimi përmbarimor shtetëror dhe ai privat. Përmbarimit privat i njihet një karakter publik dhe nënligjor. Shërbimi nënshtrohet kodit të procedurës civile, kodit civil, ligjit për shërbimin përmbarimor gjyqësor privat, si dhe akteve të tjera ligjore apo nënligjore. Dhoma kombëtare përmbaruesve gjyqësor privat është krijuar në dhjetor të vitit 2010 me 62 përmbarues të licencuar. Sot shërbimi përmbarimor gjyqësor privat numëron rreth 140 përmbarues aktiv. Ata ushtrojnë veprimtarinë në një jurisdiksion kombëtar pas një pengesë apo kufizim territorial. Ndërsa shërbimi përmbarimor gjyqësor shtetëror është në varësi të Ministrisë së Drejtësisë, ka 22 zyra në të gjithë vendin dhe 78 përmbarues. Shërbimi përmbarimor shtetëror dhe shërbimi përmbarimor privat veprojnë në bazë të dy ligjeve të veçantë, pra gjithë secili shërbim ka ligjin e vet. Shërbimi përmbarimor privat vepron në bazë të ligjit për shërbimin përmbarimor privat dhe është organizuar me dhomë kombëtare të përmbaruesve, ndërsa shërbimi përmbarimor shtetëror është organizuar me një drejtori të përgjithshme të shërbimit përmbarimor në varësi të Ministrit të Drejtësisë. Për të kuptuar më mirë atë që ndodh kur përmbaruesit abuzojnë me detyrën e tyre, do të sjellim disa histori njerëzore që edhe sot e kësaj dite nuk kanë gjetur zgjidhje.
Prej shumë vitesh, ata kanë ngelur pengi përmbaruesve gjyqësor, të cilët pa të drejtë ju mbajnë në sekuestro pasuri me vlera marramense për detyrime qesharake. Zonja Qeshini është afërdita Qesaraku. Ajo në rrëfen kalvarin e vuajtjeve të saj, që duket se nuk kanë fund. Historia e mbajtjes nën sekuestro të pasurive të saj nga përmbaruesi gjyqësor privat në kundërshtim me vendimet e gjykatës e ka zanafillën që në vitin 2004. Historia jonë ka filluar në vitin 2004. Njëri na thotë që kam 2 lekë dhe a mi fusim punë, me që ne kishim një aktivitet atëre. Ja morëm dhe ne ja kemi shlyer ato lekë, duke ja dhënë pjesë nga 1.300.000 ja jepni çdo muaj. Ky qa bëri, vajti interesoj që kam prona, s'kam prona nga dëshira shpirti keq që kishte, si ishte dhe konfliktuar me gjithë njerëz ai, vetë e veri që kishin prona në një hipotekë dhe qa bëri, vjen fshehurazi na thotë ne do bëjmë një noteri se e bëmë shkrimdore atëre, se unë u besoj, na futin seder. Po i bëjmë, thamë neve, pa problem dhe vajtëm te noteri që e kisha të vetin ky andej, nga ana vetë di unë. Edhe thotë, do i bëjmë dhe kishim përgatit atë dhe ne i firmosëm pa lexuar se nuk menduam që poshtërsia do vi këtu që nga 37 do bëhet 78, 120 darka. Pas kësaj, kreditori ju hapi proces gjyqësor, duke kërkuar që të marrë parat. Por shuma e pretenduar, tashmë ishte rritur përmes mashtrimit. Agim dhe afërdita Qesaraku kishin firmosur në mirëbesim një kontratë notariale, që nuk e lexuan dhe u dyfishonte borxhin. Ky na hapa din gjyq. Në gjyq, i thamë gjyqtarës ne që ne nuk është ky kaq borxhi. Ky ka bërë 2 fish, megjithatë ne do t'ja shlyejm dhe kemi zgjuar me një pronë shitje. Ta hiqim qafë se e pam që. Për këtë kontratë, në 2011 del një vendim që mban datën 8 korrik dhe një titull ekzekutimi që mban datën 18 nëntorit 2011. Përmbaruesi shtetëror vuri në sekuestrim 3 prona që e tejkalonin vlerën e borxhit. Prona e parë mbi 63.000 metra katror, prona e dytë mbi 22.000 metra katror dhe prona e tretë ishte 1.500 metra katror tokë dhe 98 metra katror shtëpi. Për këtë kontratë ai bëri 2 tituj ekzekutiv. Një e bëri kontratën dhe bëri vendimin e gjyqit 2. Se si e manipuloi gjinjeu gjykatën, unë nuk e di. Dhe ne atakuam në gjykatë, gjykata shkallëpare prishi, sepse ndar një titull me vendim gjykata nuk u nxjerrësh direkt kontratën 2 tituj. Dhe apeli la në fuqi, ai vazhdoi ekzekutimin dhe pse ja prishi ape shkallëpare, ai nuk lëvizi. Vunë në fuqi atë të dytin. Të gjitha pranë sekuestro, çfarë dilte ai sekuestro? Në atë kohë përmbaruesi bëri vlerësimin e pronës së parë në shumën e 57.5 milion lekë të reja, ose rreth 500.000 euro me kursin e kohës. Ndërkohë që në ankandin e parë u vlerësua me 46 milion lekë të reja. Kështu për të paguar detyrimin në vlerën e 7.8 milion lekëve të reja, që siç treguam, ishte dyfishuar përmes mashtrimit. Ata nxorën në shitje pronën e tretë. Pra 1.500 metra tokë dhe një shtëpi 98 metra katror. Ata gjetën blersin, i cili kërkoi ta blinte pronën dhe të paguante shumën tek përmbaruesi, por pa rezultat. Blersi u largua nga prona, pasi kreditori, Sokol Kuçana, nuk lejoi zhbllokimin e pronës. Dhe na erdhi një blerës, më thot shkruan ai, mua kam dhe mesazhet këtu, që më thoi përmbaruesit të gjitha. 180.000 euro, thot ai, unë i them 250 dhe lam 230, u takuam. E takova me përmbaruesin, se e çoi te përmbaruesi i shtetit në fillim. Një me darka jove, shumë mirë ai me darkë. Dhe ai thot që dëgjoj, thot, unë do nxjerr, unë kam sekuestruar 3 prona, thot, po një do nxjerr në shitje dhe caktoi një vlerësim ai. Atëherë bëri ja 585 milionë nxori, tha ai, do heqim këto dhe kthejani lekët e tjera atyre. Jo, tha ai, unë tha duhet i çvas gjitha, nuk do ai dha dorëheqje. Merrem unë me kështu gjëra, i tha ai. E mori një përmbaruese tjetër dhe ashtu e dha dorëheqje dhe e treta ishte gocë dajs vet. Unë se dija që ishte gocë dajs vet. Po i them unë, çfarë ke bërë, kam zgjen shitje, nuk pranoj dhe ajo e pushoi çështjen. Në janar të vitit 2014, në zyrën e përmbaruesit, janë çuar 7.3 milion lekë të reja, por kreditori nuk pranoi ekzekutimin e pjesshëm. Në këtë mënyrë, ai ka ndikuar në shtimin e detyrimeve dhe të interesave. Një përpjekje tjetër ka qenë ofrimi një apartamenti kundrejt borxhit, por as këtë mënyrë shlyerje borxhi nuk e ka pranuar. Pas kësaj situate, përmbaruesi shtetëror dha dorëheqjen. Pasi kanë kaluar afatet kohore, përmbaruesi i radhës ka nxjerrë në ankand pronën prej 1.500 metra tokë dhe 98 metra katror shtëpi.
Në këtë ankant, prona u vlerësua me 7.2 milion lekë të reja, por nuk pati ofertues. Në këto kushte, përmbaruesja i propozoi kreditorit, pra Sokol Kuçanës, që të marrë pronësinë e sendit të sekuestruar. Në 17 dhjetor të 2013-s, kreditori ka pranuar se ka marrë pronën e mësipërme. Ne mori shtëpinë ai, dhe me gjithë plaçka, gjëra që thot ligji, plaçka e 3.000 metra jo e gjithë se ke prona tjera, atë shtëpinë ne kishim proces legalizimi në emër të kryefamiljarit. Do legalizohesh me gjithë certifikatën familjare në 5 anëtarët e familjes dhe regjistri i komunës, dhe pastaj do merrte 2/5, sepse ne kemi firmosur atë kontratë dhe pse është fiktive, ne jemi përgjegjës, nuk është familja ime. Përmbaruesi ka shkelur ligjin kur ka bërë kalimin e pronës në emër të Sokol Kuçanës në 2013. Ai nuk ka bërë ndarjen e pjesëve takuese siç parashikon ligji 9482 i vitit 2006, neni 30, fraksion 2.a. Një shkelje tjetër është që kjo pronë ka qenë në proces legalizimi, që do thotë që mbi të nuk mund të kryhet asnjë veprim procedurial në lidhje me tjetërsimin e saj. Ndërkohë kreditori kishte bërë një gjyq pa lajmëruar palën debitore dhe kishte marrë një vendim në favor të tij. Kishim bërë një vendim të fshehur për të shtuar shumën. Avokatja ime, duke parë, më thotë mua është marrë një vendim 389 digjet, jo, i them nuk është marrë. Ke firmos gjykun jo? Kërkuam rivendosjen në afat, se kishte 4 vjet. Gjykata na dha rivendosjen në afat. Një pyetje i bëri gjyqtari Gramos Levanaj, respekt për atë gjyqtar, shumë i mirë. Kanë qenë këta në gjyq, se thonë që nuk kemi qenë. Jo, tha i, nuk kanë qenë, po gjykata ka fjalë. Ata morë vendim. Dhe shkruan, vendimi neni 313 thotë, ky vendim që është marrë pa palë, është i cënueshëm, i pa ekzekutueshëm dhe nuk mund të ekzekutohet. Po ku një besi baraktari kështu? Në momentin që gjykata e apelit e rrëzoi titullin ekzekutiv të 18 nëntorit 2011, kreditori kthye nga vendimi 8 korikut 2011 dhe nxori urdhër ekzekutimi. Tani është e çuditshme se cili nga dy vendimet duhet të merret në konsiderat. Në këtë rast, duket se kreditori luan me dy porta, me qëllim që të përfitojë sa më shumë. Me një titull ekzekutiv të shkurtit 2014, kreditori kërkon përsëri vendosje në sekuestro të gjitha pronave, ndërkohë që për shtëpinë dhe tokën që ka marrë, kërkon vetëm certifikatën. Kështu përmbaruesi privat, Besnik Bajraktari, pasi titulli ekzekutiv doli nga gjykata i pavlefshëm, i vendos përsëri në sekuestro të gjitha pronat. Le ta shpjegoj më thjesht. Për 10.1 milion lekë detyrim është marrë nga kreditori një pronë në vlerën e 6.6 milion lekëve. Pra rreth 65% e vlerës, kur ligji parashikon që nëse paguhet 1/5 e detyrimit, fillon lehtësimi i sekuestrove. Debitorëve në fjalë ju ka mbetur një detyrim prej 3.6 milion lekë, por asnjë pronë deri më sot nuk është lënë e lirë nga sekuestro. Përkundrazi, kreditori ka bërë padi, duke kërkuar interesat e arira me 2% që nga tetori 2009-s e në vazhdim. Kjo kërkesë ju hodh poshtë nga gjykata e shkallës së parë në 2016. Gjithashtu gjykata e apelit në 2017 la në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë. Kërkesa e kreditorit nuk u mor në konsiderat. Neve, jo vetëm të gjitha pronat që bëjmë vlera me ekspert gjykate që e bëri me një kontratë 2010-s me 50 euro, tani janë 200 euro metri atje, ka dalë 6 miliard lekë. Me vlerën e gjykatë tani për sa lekë më mban ti mua kaq 13 vite dhe vazhdojnë në të sekuestruar, që dëmi që na ka sjellë dhe vuajtja që na ka sjellë ne Besnik Bajraktari nuk ka çmim. Familja Qesaraku i është drejtuar gjykatës së shkallës së parë me pyetjen e thjeshtë se cili nga vendimet qëndron. Vendimi 8 korikut 2011 apo titulli ekzekutiv i 18 nëntorit 2011. Gjykata me një vendim të 6 marsit 2014 vendosi deklarimin e mungesës së ekzistencës së kushteve për shndrimin në titull ekzekutiv të kontratës së 2009-s për shkak se për këtë kontratë ka një vendim gjyqësor të formës së prerë. Pavarësisht këtyre vendimeve, përmbaruesi vijon me vendosjen e sekuestrove. Këtëherë, ka sekuestruar edhe pensionin e Agim Qesarakut, duke i muar në këtë mënyrë të vetmi mburim financiar që i siguronte minimumin jetik. Bllokoi pensionin e bashkëpunëtorit, duke bllokuar një shumë kaq të mëdha, bllokon pensionin. U atakuam në gjykatë dhe gjykata i jep të drejtë atij. Ne kemi ankemuar në apel, se ligji thotë që pensionet e pleqërisë nuk sekuestrohen. Të gjitha veprimet e pajlishme të kreditorit dhe të përmbaruesit privat i kanë shkaktuar familjes një dëm ekonomik të konsiderueshëm. Pronat u vendosën në sekuestro në mënyrë të jashtëligjshme. U penguan të ekzekutojnë detyrimin. Interesi u shtua në 4 vite për faj të kreditorit.
Përveç dëmit financiar që është i pa rikuperueshëm, na ka krijuar stres, na ka shqetësuar, më ka shqetësuar familjen, fëmijët gjithë. Kreditori dhe përmbaruesi, siç duket nga dokumentet, asnjëherë nuk kanë pranuar të zvogëlojnë sekuestrot, edhe pse shuma e mbetur është në masën e 25-30% të detyrimit total. Një shkelje tjetër është që sekuestro është vënë në kundërshtim me nenin 616.c. Kur gjykata deklaron në një vendim të formës së prerë se titulli ekzekutiv është i pavlefshëm ose se detyrimi nuk ekziston në një masë më të vogël ose është shuar më pas. Pra procedurat nga Besnik Bayraktari janë kryer mbi një titull ekzekutiv i cili nuk ekziston. Atëherë u detyruam neve, i drejtuam Ministrisë Drejtësisë që të merrni masa, u i dha me gjithë provat, siç po a them juve. Ata caktuan një ekspert, caktuan një grup ekspertësh për të marrë këto brenda 7 ditëve. Dhe pastaj na kthen përgjigjen neve që jeni në proces gjykimi dhe nuk marrim asnjë masë, sa të mbaroni gjyqet. Ç'pun kam gjyqet, ai s'ka titull. Mban pronën tonë të bllokuara tani. Përmbaruesi privat Besnik Bayraktari ka vendosur në sekuestro konservative 3 prona me një vlerë shumë të madhe. Vetëm njëra nga pronat është vlerësuar më parë 57 milion lekë të reja. Kjo është në kundërshtim me nenin 527 për vendosjen e sekuestros. Ky përmbarues ka vepruar në një kohë me 2 tituj ekzekutiv. Titullin ekzekutiv të nëntorit 2011, i cili ra me vendim të gjykatës së shkallës së parë dhe me vendimet e gjykatës apelit në 2014. Titulli i dytë ekzekutiv ishte 25 shkurtit të 2014-s, por ai veproi papritur vendimin e gjykatës apelit. Kështu në nëntor të 2014, ai urdhëron vendosjen e sekuestros konservatore në shumën e 24 milion lekë të reja. Këto që thoni ju janë raste ekstreme dhe çdo përmbarues i cili shkakton një dëm të konsiderueshëm dhe të evidentueshëm, pra një sekuestër të paligjshëm ose një heqje të sekuestrës paligjshme, ai përveç se i nënshtrohet masave disiplinore nëpërmjet Këshillit Përmbarimor dhe vendimeve që merr ministri, vendimin përfundimtar, qoftë të fillimit si përmbarues, qoftë të largimit nga shërbimi, është tagre ministrit të drejtësisë. Deri më sot, pronat janë nën sekuestro, edhe pse të 2 titujt ekzekutiv kanë rënë. Për rrjedhoj, të gjitha veprimet e kryera nga përmbaruesi gjyqësor janë shuar dhe përmbaruesi duhet të kthejë palët në gjendjen e mëparshme. Besnik Bayraktari duhet të kthente në gjendjen e mëparshme veprimet në zbatim të vendimit të kolegjeve të bashkuara të 27 tetorit 2000. Ky vendim është përdorur për njësimin e praktikës gjyqësore. Për ta kuptuar më mirë, ky vendim parashikon që në të gjitha rastet kur vendimi i ri që jepet pas prishjes është i ndryshëm nga vendimi i parë, i cili është ekzekutuar tërësisht ose pjesërisht, personi që ka përfituar detyrohet të kthejë të gjitha përfitimet që ka marrë nga ekzekutimi i vendimit. Zyra e përmbarimit që ka bërë ekzekutimin e vendimit të padrejtë, që është prishur më pas me kërkesën e gjyqfituesit sipas procedurës që përcakton neni 511 i Kodit të Procedurës Civile, duhet të detyrojë përfituesin të kthejë të gjitha përfitimet e padrejta. Unë drejtësi do ta vë me gjyqmi, ja kam thënë në gjyq, me media, me institucione dhe e fundit dora ime. Unë nuk të duroj të infinit, se unë isha 45 vete 65. Tash unë nuk do derisa të vdes nuk të merr me gjyqe me ty. Çështjet në të cilat përmbaruesit nuk zbatojnë procedurën siç duhet janë të shumta. Ato kanë të bëjnë me vendime që lidhen me pronat, me llogaritë bankare, por edhe me ekzekutimet e vendimeve që kanë lidhje me çështjet familjare. Pra paligjshmëritë e përmbaruesve prodhojnë problematika të natyrave të ndryshme, që afektojnë mijëra shqiptar në vështirësi. Çështjet që kanë të bëjnë me pronat dhe në çështjet që kanë të bëjnë me ekzekutimin për takimet për fëmijët apo për urdhrat e mbrojtjes për dhunën në familje. Këto janë çështjet më delikate dhe më problematike. Shkelja nuk ka të bëjë me çështjen, ka të bëjë me procedurën si ndiqet kjo çështje. Pra në qoftë se përmbaruesi për çfarë do lloj çështje qoftë, ai ka neglizhuar, ka shkelur afate, nuk është sjell mirë me palët, ka sjell konfliktin me palët ja, ka të kaluar afatet, kur ka vonuar sekuestron, kur ka vendosur një sekuestro në kundërshtim me ligjin. Sigurisht janë të gjitha objekti veprimtarisë së punës së drejtorisë përgjithshme dhe janë objekt i Këshillit Përmbarimor që merr masën përkatëse mbas shkeljeve që ka bërë çdo përmbarues. Në 5 vitet e fundit, shumë përmbarues shtetëror janë larguar nga puna për shkak të shkeljeve. Ndërkohë që e kundërta ndodh për përmbaruesit gjyqësor privat,
që duket se mund të bëjnë ç'të duan me ligjin edhe kur te i kalojnë kompetencat. Në vitin 2018 kemi larguar 20 përmbarues, në 2019 kemi larguar 18 përmbarues, në 2020 kemi larguar 14 përmbarues, në 2021 kemi larguar 14 përmbarues dhe në 2022 kemi larguar 15 përmbarues. Do të thotë është një numër goxha i madh. Sipas punonjësve të sistemit të drejtësisë, rastet e përmbaruesve abuzues janë shtuar. Kjo ndoshta lidhur ngushtë me numrin e lartë të përmbaruesve privat dhe luftën që kanë mes tyre për të fituar çështjet. Vitet e fundit ka një përkeqësim për shkak të rritjes së numrit të përmbaruesve privat dhe konkurencës që ata organizojnë me njëri tjetrin për realizimin e çështjeve apo për kapjen e çështjeve. Dhe nga mungesa e punës mendoj se shkelin dhe ligjin sepse shpeshherë vjen re te kalim të kompetencave të përmbaruesit. Në pjesën e parë sollëm një rast se si një familje ka ngelur pengi përmbaruesit privat për më shumë se 13 vjet. Probleme me përmbaruesit qytetarët kanë edhe sa u përket ekzekutimeve që kanë të bëjnë me kredit që bankat kanë shqitur te institucionet mikrofinanciare, jo banka. Janë bërë gangren për shoqërinë edhe këto shoqërit financiare jo bankare të cilat për shuma minimale për 100.000 lekë të reja kanë bërë bllokimin e banesave apo të pronave të rëndësishme me vlerë dhe i kanë rritur interesat duke 10 fishuar apo 20 fishuar kolateralin dhe duke nxjerrë shtëpitë në shitje për 100.000 lekë të reja. Një investigim i mëparshëm i Inside Story ka qenë për zhvatjen që u është bërë qytetarëve nëpërmjet shlyerjes së kredive. Ne sollëm me fakte dhe dëshmi mënyrën se si funksionojnë institucionet e vogla mikrofinanciare, të cilat blejnë kredite këqija nga bankat. Nëpërmjet kërcënimeve që u bëhen qytetarëve nga punonjës të cilët herë kanë qenë përmbarues, herë të tjera jo, ju merret pasuria në një vlerë disa fish më të lartë se sa detyrimi që kanë. Për këtë, spaknisi një hetim ndaj subjektit MCA. Por ekzekutimet e urdhrave të tillë vijojnë ende. Duhet të cilësojmë se çdo kredi e marrë duhet të shlyhet, por ajo që na bën të dyshojmë është fakti se si po veprohet me këta mijëra qytetarë që kanë rënë viktimë të skemës së mirë menduar me zyra përmbarimore e institucionet mikrofinanciare jo bank. Tani do të sjellim histori të tjera që tregojnë se si qytetarët e pësojnë nga përmbaruesit gjyqësor. Muaj për muaj 200 lekë. Ku kam ato paratë mia? Qershor në shumën 40.000 lekë. Ky është Avdullah Fehim Alinani, 60 vjeç, babai i 2 fëmijëve. Në vitin 2007 ka marrë një overdraft nga një bankë nivelit të dytë në Tepelen në vlerën e 70.000 lekëve. Në momentin që është larguar nga puna, overdrafti ka qenë i shlyer në shumën e 70.000 lekëve. Gjatë gjithë kësaj kohe, në dijenin time, ka qenë i shlyer overdrafti dhe nuk kam pasur asnjë të dhënë nga banka apo njoftim nga banka që ju jeni debitor në kaq shumë sa që kanë vendosur ata. Në vitin 2022, nga përmbaruesi gjyqësor Fatos Alimadhi, një urdhër bllokimi i llogarisë bankare. Nuk jam njoftuar as nga banka, as nga përmbaruesi. Kam vajtur për të tërhequr kursimet e mia dhe shoh që llogaria bankare ishte e bllokuar. Kam kërkuar informacion. Si është kjo punë? Përse është bllokuar llogaria ime bankare? Dhe më kanë thënë që ju keni një urdhër bllokimi nga shoqëria ADCA nëpërmjet përmbaruesit Fatos Alimadhi. Pas shumë përpjekjesh, Alimadhi ka takuar përmbaruesin dhe ka pyetur se nga rrjedh ky detyrim. Ai shprehur se ka zbatuar ligjin dhe ka bllokuar llogaritë me një kërkesë të ADCA. Mbasi kam kërkuar, qoftë tek shoqëria ADCA Mikrokredit Albania, se ajo ka një 4 emra dhe unë nuk di se ç'emër të përmend më përpara. I kam thënë që dua dokumentacionin, bëj këtë kërkesë edhe i paguaj kredin, s'ke punë me ne. Cila është kredia? Nuk të doja. Ma thonë ju cila është kredia, më jepni dokumentacionin. Nuk më ka dhënë asnjë dokumentacion. Kam takuar përsëri Fatos Alimadhin, thotë që unë nuk kam dokumentacion. Bllokimi i llogarisë bankare ka ndodhur për 3 muaj nga banka nëpërmjet urdhër ekzekutimit të Fatos Alimadhit, por pa më lënë as minimumin jetik banka. Me fjalë, të gjitha llogaritë mia bankare ishin të bllokuara dhe minimumi jetik që është me ligj, banka nuk më lejonte të triqen. Por problemi nuk ndalet me kaq. Në një kohë kur llogaritë ishin të bllokuara nga Fatos Alimadhi, ADCA nëpërmjet përmbaruesit Elidon Xhindi në 9 maj të vitit 2022 nxjerr një urdhër tjetër ekzekutimi për mbajtjen e pagës në shumën e 20.000 lekëve deri në shlyerjen e plotë të detyrimit. Kam dashur të kontaktoja me Elidon Xhindin, i bia numrat e telefonit, nuk mund ta takoj. Qëndroj me punës, vazhdoj me procedurat dhe i thoshte
i kërkonte përmbaruesit më sill dokumentacionin për vlerën e plot dhe të saktë të detyrimit që punojnësi jonë ka ndaj jush. Qendra ime punës ishte detyruar ta mbante sepse urdhri për mbarimin në fund ka një thotë që personat përgjegjës vendosen para ligjit. Në 2007, kur ka marrë overdraftin, ka lidhur një kontratë me bankën që nëse kanë mosmarrëveshje, do t'i drejtohen gjykatës së rrethit Tepelen, ku Avdullahu ka gjendjen civile. Për shkak të mbylljes së gjykatës në Tepelen, çështja duhet i kalonte gjykatës së Gjirokastrës. ADC-ja në mars të vitit 2018, duke blerë kredit e-këshia nëpërmjet Bankës së Shqipërisë, e ka mbajtur një vit në sirtar, pra nga 2018 deri në mars të vitit 2019, nuk ka bërë asnjë veprim. Nuk më ka lajmëruar. Në 2019, ADC-ja ka çuar për nxjerrjen e titullit ekzekutiv në gjykatën e rrethit gjyqësor Sarandë. Gjykata e rrethit gjyqësor Sarandë nuk është në jurisdiksionin për të gjykuar çështje që ka të bëjnë me qytetarët e qytetit Tepelen apo të qarkut të Gjirokastrës. Për të bërë këtë, ADC-ja ka mashtruar edhe gjyqtarët, edhe ligjin e gjithë, duke më bërë mua banues të lagjes numër 4 Sarandë. Nikoj që unë asnjë sekond nuk e kam ndëruar vetë banimin tim. Çështja në gjykatën e Sarandës është gjykuar nga Enkeleda Doda. Bie në sy fakti se kjo gjyqtare dha dorëheqjen nga detyra para se t'i nënshtrojë procesit të vettingut. Në këtë mënyrë, u përjashtua për 15 vjet nga sistemi i drejtësisë. Sipas vendimit të gjykatës e urdhrit të ekzekutimit që kanë nxjerrë, gjyqtare Enkeleda Doda në gjykatën e rrethit gjyqësor Sarandë thotë që të gjitha pretendimet që ngrehe padici janë të bazuara në prova dhe fakte. Të gjitha këto janë bërë për të plotësuar dëshirat e ADC-s në mënyrë të tillë që ajo të mashtonte ligjin dhe të më gjente mua në gabim. Por pavarësisht se ky vendim është dhënë në shkelje me ligjin, gjykata ka vendosur që debitori detyrohet në një shumë prej 239.000 lekësh kreditorit të ri ADC-a. Kjo shumë u shlye nga korriku 2022 deri në qershor 2023 me pagesa mujore prej 20.000 lekësh që mbajshin nga paga e debitorit. Por pavarësisht se shuma prej 240.000 lekë u shlye, Avdullahut i vendoset një tjetër sekuestro dhe tani kërkohet që të shlyejë një detyrim prej 280.000 lekë. Në datën 11 korrik të vitit 2023, lajmërohen përsëri që llogaria juaj bankare është bllokuar nga përmbarimi. Në një kohë kur detyrimi im ndaj ADC-s është shlyer në shumën 240.000 lekë, Astrid Kaptelli nxjerr një urdhër përmbarimi tjetër për shumën 280.032 lekë të tjera. Astrid Kaptelli nuk ma ka hap telefonin, ka marrë një numër zyre dhe në atë numër zyre më është përgjigjur punonjësja e ADC-s, jo zyra e Astrid Kaptelli. I them çfarë është ky detyrim? Do paguash thotë edhe 500.000 lekë të tjera thotë, edhe shumën 280.000 lekë. Përse? Shlyej kredin, përgjigja atyre, shlyej kredin. Qytetari kërkon të regjistri kreditorëve të Bankës së Shqipërisë dhe ka zbuluar se është debitor ndaj ADC-a në shumën e 239.000 lekë dhe me afat maturimi deri në dhjetor 2028. Pra unë, edhe sot e kësaj ditë që flas, unë jam debitor ndaj bankave në shumën 230.000 lekë. Por, më kryesorja është, kam aplikuar për të marrë një kredi konsumatore para disa ditësh dhe dal debitor ndaj këtyre jo në shumën 239.000, por në shumën 283.000 e diçka lekë. Avdullah Alinani shpreh se gjatë kësaj kohe ka njohur 4 përmbarues për të njëjtin titull ekzekutimi. I pari Fatos Alimadhi ka çuar një urdhër ekzekutimi në të gjitha bankat. Ndërkohë, në datën 9 maj 2022, del në skenë një tjetër përmbarues, Elidon Gjindi, që i vendos sekuestro mbi pagën e punës. Përmbaruesi tjetër, Sajmir Dojani, e thërret dhe i thot që ai ka çështjen e tij. Në momentin kur ka shlyer shumën në qershor 2023, Astrid Kaptelli dërgon një urdhër përmbarimi në Bankën Kombëtare Tregtare për bllokimin e llogarive të tij në shumën e 280.000 lekë. Avdullah Alinani i është drejtuar gjykatës dhe medias. Në këtë moment, i dërgohet pushimi i titullit të ekzekutimit. Blerja e një televizori me këste mund të bëhet shkak për të humbur shtëpinë. Do me thonë personin direkt, nuk e di se çfarë mund të bëj. Kjo është historia e një nëne 66 vjeçare. Ajo ka rritur e vetë me 3 fëmijë jetim. Në vitin 97, ajo vjen në Tiranë për të siguruar një jetesë më të mirë për fëmijët e saj.
që nën nuk do të identifikohet me pamjen e plot dhe me emër, pasi druhet para gjykimeve të shoqërisë. Mora një televizor Fuega dhe një pjekse buke 8.000 lek. Edhe fillove ta paguja, ose mora, shkoja për një kontroll jashtë dhe kur u ktheva e pagova totalisht. Dhe gjatë llogaritjes ishin edhe 140.000 lek të vjetra më tepër. Edhe unë e quajta të mbyllur. Pavarësisht se detyrimi në të vërtetë ishte shlyer, ajo që është mjaft e rëndë është fakti se zonjës i nxorën banesën në shitje për një borxh të pretenduar që vlente sa një televizor. Edhe një ditë bukur më vjen letra nga përmarrimi që shtëpia jote ka dalë nën kant për një televizor Fuega. Kjo është kulmi i kulmeve. Edhe u thash, unë e kam mbyll atë, do e hedh në gjyq, thash, sepse unë e kam mbyll, i kam pagu dhe 140.000 lek më tepër. Ç'është ky muhabet? Të nxjerrë shtëpinë 60.000 euro, ta marri për i televizor. Kjo që jeni duke parë është një shpallje e bërë nga dhoma e përmbaruesve gjyqësor privat, konkretisht nga Rigel Zbejko. Për të vazhduar me urdhër ekzekutimin, ai ka bërë shpalljen e ankandit të parë dhe të dytë për shitjen e apartamentit, që është në pronësi të zonjës që po rrëfen historinë. Et ma marrin për i televizor, kjo është për telenovel. Sipas asaj që shkruhet në këtë letër për ankandin e parë, me vlerë mbi 4 milion lek, nuk ka patur asnjë ofertë. Kështu kanë shpallur ankandin e dytë, tashmë me një vlerë mbi 2 milion lek. Ajo që bën abi është se për një vlerë uaje më të vogël, edhe në këtë rast, po shitet një shtëpi. Pra po rreth 400.000 lek ua, po shitet një shtëpi që kanë vlerësuar në ankandin e dytë me 2 milion lek. Ndërkohë që ne dim shumë mirë se si janë çmimet e tregut sa i takon banesave në kryeqytet. Këtu lindin dyshimet se banesa mund të shitet në rrethin atyre që organizojnë ankandin për një borxh të paqen. Kam se unë ke krimi ekonomik kam shkuar një herë dhe ata vetëm heshtën. Tash të shkojnë prokurori në polici, s'kam fuqi. Të hap gjyq, unë s'kam lek. Dhe jam drejtuar ke juve, se s'kam ku drejtuam tjetër, nuk. Por kjo zonjë nuk është e vetme. Shumë qytetarë të tjerë kanë rënë prej kësaj skeme, ku për vlera të caktuara që mund të justifikohen me një pronë, ju sekuestrohet gjithçka. Përmbaruesi për 40 milion lek të vjetra ka bllokuar një pronë që kushton 7 miliard lek. Dhe gjatë kësaj kohe ka mbajtur të bllokuara pas një titull dhe ndërkohë që ka rritur interesin. Është çështje që është në proces gjyqësor dhe është duke u zhvilluar edhe si çështje penale, por edhe si çështje civile dhe aktualisht dëmi ka shkuar 75 milion lek të reja. Për 10 vite prona e bllokuar ka dalë jashtë funksionit. Abuzimet e përmbaruesve kanë natyra dhe objekt të ndryshëm. Tani do të fokusohemi në një tjetër drejtim abuzimi që prodhon drama të rënda të shtresa më e pambrojtur, të fëmijët. Problematik të shtuar ka edhe në ekzekutimin e titujve me objekt, takim dhe kujdestari fëmije. Keni parasysh se neglizhenca e një urdhri mbrojtje ose një urdhri të menjëhershëm mbrojtje mund të shkaktojë një ngjarje shumë të rëndë. Dhe ne i vlerësojmë jashtëzakonisht shumë këto gjëra. Rasti që do ju sillim tani është një nga shumë rastet me të cilat përballen prindërit e divorcuar dhe që janë me urdhër mbrojtje. Duke qenë se fëmia i përfshirë në këtë çështje është i mitur, do të ruajmë anonimatin e saj dhe të nënës. Këto janë dokumentat që tregojnë për historinë e një çifti që ka përfunduar në divorc pas më shumë se 12 vite martesë. Unë jam një vajzë, jam 32 vjeç, kam qenë e martuar prej 12 vjetësh. Me bashkëshortin, do me thonë nuk është se kam pasur një jetë realisht shumë të mirë, por jeta sa vite dhe bëhe me vështirë me të. Ai më ka keq trajtuar shumë edhe nga ana psikologjike, edhe nga ana materiale. Fëmia ardhur në jetë nga kjo martesë është 4 vjeç, në momentin që kryhet divorci. Për prishjen e martesës, palët kanë pretenduar se nuk kuptoheshin më dhe se kishin qasje të ndryshme për jetën. Por ky divorc nuk ka qenë shumë i lehtë.
Fillimisht sipas gjykatës dhe rekomandimeve të psikologut, është vendosur që fëmia të ketë takime të shkurtra me babain për të normalizuar marrëdhënien prind-fëmijë. Kjo pasi dukej qartazi që marrëdhënia e tyre nuk funksiononte. Fëmia hezitonte, acarohej dhe nuk donte të kalonte kohë me babain. Gjykata ngarkoi nën kujdestarin time që ta merrja unë fëmijën, por i kishte vendosur edhe që takimet të ishin 3 herë në javë. Unë e kam bërë atë që më takon për ta bërë sipas vendimit të gjykatës, siç ishte vendosur, por fëmia refuzonte. Ajo nuk donte të rinte me teatrin. Sa herë i thoja shiko se do vi babi do të takoj, fillonte dhe dridhej, më thoshte mua mami hape pak dritaren, thoshte se nuk mbushej dot me frym, i vinte për të vjell. Ndërsa natën pastaj kishte shqetësimet e të qarit dhe nuk është se qante me lot si një fëmijë, domethënë, po kishte shenja mangësi që bërtiste. Gjatë kësaj kohe, marrëdhënia jo vetëm që nuk u normalizua, por u agravua edhe më shumë. Fëmia nuk bënte gjumin e qetë, grindej, kërciste dhëmbët, shpërthente në lot dhe urinonte natën disa herë gjatë javës. Këto shenja i kishte marrë gjithmonë përpara takimit me tatin. Në këto kushte nëna ka marrë masa që fëmia të trajtohej nga një psikoterapiste licencuar. Fëmia manifeston pasiguri dhe një motivitet të brendshëm jo të ekuilibruar. Fëmia shfaq karakteristikat e një traume emocionale. Që nga zgjidhja e martesës dhe pak muaj më vonë, fëmia është takuar me babain në prezencë të nënës. Por kohët e fundit, fëmia nuk pranon as të komunikojë përmes telefonit dhe as të takohet me babain e saj. Pastaj, sa herë që ai vinte, vajza i bërtiste. I thoshte ik, mos hajde më, nuk dua të vish më, pse ke ardhur, i thoshte. Po jo, i thoshte, unë të kam gjanë, i thoshte i ati. Po nuk dua më të vish, i thoshte, nuk kam dëshirë më të vish të më takosh. Edhe pse ishte aq e vockël, kishte aq forcë që të thoshte një gjë të tillë. Ka tu nis një problem tjetër. Ish bashkëshorti ka ushtruar dhunë psikologjike, presion dhe kërcënim se do ta merrte fëmijën pa vullnetin dhe dëshirën në takim. Për këtë arsye, nëna ju drejtuai gjykatës për urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes. Çuditërisht, gjykata jep një urdhër mbrojtje për nënën, por nuk jep urdhër mbrojtje për fëmijën. Sipas vendimit fillestar të divorcit, fëmia duhet të takohet 2 herë në javë me babain. Ndërkohë që urdhri i mbrojtjes e ndalon babain që t'i afrohet nënës së fëmijës në rrezën e 100 metrave. Kjo nuk është marrë në konsiderat nga përmbaruesi gjyqësor Nelson Sulej. Sipas dosjes që Inside Story zotron, ky përmbarues ka kërkuar që të ekzekutojë vendimin e gjykatës. Sipas këtij urdhri ekzekutimi, përmbaruesi gjyqësor kërkon që nëna të shoqërojë fëmijën 2 herë në javë pranë zyrave të përmbarimit që të realizojë takimin mes babait dhe fëmijës. Për debitorin që refuzon ose nuk kryen sipas asaj që ka vendosur vendimi i gjykatës, do të gjobitet deri në 50.000 lekë deri në ekzekutimin e vendimit, si dhe do të ketë kallëzim për ndjekje penale për pengim të ekzekutimit në bazë të nenit 320 të kodit penal. Në këto kushte nëna së bashku me fëmijën janë paraqitur më 18 mars 2023 pranë zyrës përmbarimore Tiranë për realizimin e takimit të fëmijës me tatin sipas urdhrit. Nëna në fjalë ka rrëfyer se takimi u realizua në kushte të papërshtatshme. Sipas ligjit duhet të ishte psikologja, edhe psikologja nuk ishte, ishte zhvilluar takimi në praninë të avokates time, me vajzën e vogël patjetër për krah, ndërkohë ishte zotëria dhe përmbaruesi. Dhe kushtet kanë qenë jo në një zyrë, po direkt sa futesh në ambientet e zyrave përmbarimore. Por që nuk mund të themi që u krye në kushtet e duhura. Kishte edhe njerëz që kalonin, se ndërkohë edhe, domethënë ishin të ekspozuar dhe ndaj njerëzve të tjerë në këtë rast. Plus se nuk na ka dhënë asnjë proces verbal, nuk e di nëse quhet ashtu, nuk na ka dhënë atë. Sipas dëshmisë së nënës, rezulton se neni 523 i kodit të procedurës civile nuk është zbatuar. Në paragrafin e fundit të këtij neni, parashikohet se për ekzekutimin e titujve ekzekutiv me objekt, takim dhe kujdestari fëmije, përmbaruesi gjyqësor kërkon asistencën e psikologut, kur ky i fundit është i detyruar në bazë të ligjit për bashkëpunim. Përmbaruesit duhet së pari të zbatojnë kodin e procedurës civile, të caktojnë psikologët, të caktojnë ekspertët e posaçëm për ekzekutimin e këtyre vendimeve që kanë të bëjnë me takimin e fëmijëve, pasi nuk mundet përmbaruesi
të veproj në mënyrë të dhunshme, të marri fëmin me forcë dhe t'ja çoj babait apo nonës varet nga rasti se çfarë është. Një tjetër shkelje që rezulton nga ana e përmbaruesit është edhe mosmbajtja e proces verbalit sipas rregullave. Në zbatim të ligjit, do të duhet që proces verbali të hartojë në disa kopje dhe t'ju jepej palëve të interesuara. Ndërkohë nëna ka vazhduar terapinë me vajzën e saj të mitur për të kuptuar se çfarë i ka ndodhur. Sipas raportit të psikologës, që është konfidencial, del në dritë një konkluzion tronditës. Vajza ka rënë pre ngacmimit seksual. Unë e pata një lloj dyshime vetë në fillim, diçka nuk shkonte, por kur ajo më ka konfirmuar ato çfarë unë kisha dyshim, të them të drejtën edhe doja ta besoja dhe nuk doja ta besoja. Sepse ishte shumë e rëndë që një baba të arrit të preki vajzën e vet. Se imagjinoja do një gjë të tillë. Aq më tepër të shohësh sikletet që fëmia heq, sidomos natën. Dhe her pas here fëmia është shumë agresiv. Vajza qan shumë. Edhe në gjumë më thot dua mamin tim. Urdhri i mbrojtjes ndaj nënës vijon të jetë ende në fuqi. Ndërkohë një urdhër i dytë mbrojtje është saktuar për fëmijën, por ende nuk po zbatohet. Kjo pasi është ankimuar vendimi në gjykatën e apelit Tiranë, ku ende çështja nuk është mbyllur. Çështjen e kemi çuar deri në prokurori, jemi rropatur der pas dere që gjërat të ecin, por është shumë vështirë për të ecur. Nuk janë gjëra që i marrin kaq seriozisht kur bëhet fjalë për jetën e një fëmie. Unë nuk e di a kanë fëmijë vetë këta njerëz apo jo. Që mos të vësh ujë në zjarr, po edhe sikur nëna të gënjente, po merre në shqyrtim njërë të fëmijë, shqyrtoje, a është e vërtet ajo që thot apo jo. Sepse nuk ka mundësi të lësh një çështje kaq sensitive, të rriqet zvarr dhe aq më tepër të mbyllësh gjërat. Përpos procesit në themel për urdhrin e mbrojtjes për fëmijën, nëna e vajzës së mitur ka iniciuar një proces të dytë. Këtë herë, ndaj përmbaruesit që akuzon për shkelje të rënda ligjore, duke sjell pasoja tek vajza e mitur. Kemi bërë një padi kundrejt përmbaruesit për ta çuar në gjykatë për të gjithë ato çfarë ka shkaktuar, të paktën edhe për fëmijën, për vajzën time, sepse vajza ime ai e pa shumë mirë që nuk donte ta takonte të atin, ka parë edhe reagimin sepse vajza në momentin që ka parë të atin i ka kthyer direkt kurrizin. Dhe është kthyer nga unë. Nëna ere shpreson që të gjejë drejtësi për fëmijën e saj të mitur, ndërkohë që nuk harron t'ju bëjë thirrje të gjitha nënave që mund të kenë një situatë të tillë që të flasin për atër të fëmijës. Këto gjërat e ne kanë qenë shumë tabu. Nuk është se janë gjëra që po ndodhin sot, mund të kenë ndodhur dhe më përpara, po njerëzit tu gjithmonë e kanë mbajtur gojën mbyllur. Po të mos flasësh për fëmijën tënd shkrim, sepse në radhën e parë ti je bashkëpunëtore në krim, ti vetë si nën, nëse nuk flet për fëmijën tënd. Kështu që unë i them të gjitha nënave që kanë një rast të tillë, të mos stepen, të mos lënë as turp, po duhet të flasin. Tani do të sjellim një çështje tjetër, e cila edhe pse është fituar në gjykat, nuk e gjetur rrugën e ekzekutimit nga përmbaruesi dhe institucionet shtetërore. Në vitin 2020, u shpall vendi lirë pune për drejtorin e institucionit arsimor në shkollën ku punon mësuesja Ardiana Lepuri, që prej 2009. Duke parë se plotësonte të gjitha kriteret, aplikoi. Në fund, rezultoi që nuk u plotësuan as kriteret e dosjes dhe as afatet kohore të përcaktuar nga Drejtoria Rajonale e Arsimit Parauniversitar Lezhë. Duke menduar se mund të ishte para një gabimi njerëzor ose neglizhencë, ajo ankimoi, tendoi që të gjithë rrugën administrative, por pa rezultat. Në mungesë të një zgjidhjeje, mësuesja Ardiana Lepuri ju drejtua komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi. Kërkova, negociova për një seancë dëgjimore, ku të jem përballë të dy subjekteve që unë pretendoj që kanë bërë gabimin në rastin konkret të dosja ime. Në seancën dëgjimore, të dy subjektet e pranuan gabimin dhe komisioneri ju la kohë për ta rregulluar. Edhe sot, vendimi nuk është ekzekutuar.
Atëherë komisioneri nxori vendimin 180 në 23 shtator të vitit 2021, ku kishte të listuara të gjitha shkeljet e ZRA dhe DRA apo lezh. Duke u njohur me të gjitha shkeljet, kodi i procedurës e lejon çdo shtetas që t'i drejtohet organeve kompetente për një hetim më të thelluar me anë të një kallëzimi penal. Saktësoj që kallëzimi penal është bërë në nëntar të 2021-shit. Ndërkohë, Drapi Lezhë për të fituar kohë bën ankimim në gjykatën administrative të Tiranës për kompetencë territoriale. Me komisionerit unë aty janë palë tretë. Vendimi i gjykatës u shpreh në prill të 2022-shit dhe mori formën e prerë me 15 korrik të 2022-shit. Dhe u shpreh shprehimisht rrëzimin e kërkesëpadisë të Drapit Lezhë si të pabazuar në ligj dhe në prova dhe kthimin e shpenzimeve gjyqësore personit të tretë, në rastin konkret jam unë, për mbrojtjen. Pas vendimit të gjykatës, Ardiana Lepuri kërkon zbatimin e vendimit, por fatkeqësisht u zbatua vetëm pika 2 e vendimit të gjykatës administrative. Pika 1 nuk u zbatua. Vendimi i komisionerit që tregonte diskriminimin, masat që duhen marrë dhe se si duhet rregulluar. Në rastin e zbatimit të vendimit të gjykatës administrative të Tiranës, ju drejtova përmarrësit shtetëror. Përmarrësi shtetëror i Shkodrës e adresoi për kompetencë përmarrësit shtetëror në Lezhë dhe mora një përgjigje negative. Nuk u zbatu. Arsyet nuk kam pse t'i kërkoj, por thjesht nuk u zbatu. Atëherë mora një përmarrës privat dhe Drapi Lezhë e zbatoi pikën 2 të vendimit, ndërkohë që pika 1 është akoma dhe sot e pa zbatuar. Unë nuk kuptoj kush është mbi ligjin dhe kush është mbi vendimet e gjykatës dhe kush i mbron këta njerëz që guxojnë deri këtu. Pra edhe pse ka një vendim gjykate dhe vendim të komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi, ajo nuk ka mundur të fitoj vendin e punës. Dua të them që një drejtësi e vonuar është drejtësi e mohuar. Diskriminimi edhe sot në kushtet që unë po jap intervista, jemi në 2023-shin vazhdon dhe nuk shqetëson askënd. Pyetja ime do t'ishte, nëse unë do t'i kisha humbë gjyqet dhe tani i kam fituar gjyqet, çfarë dallimi ka te pjesa diskriminuese? Ajo është dijuese. Ajo vazhdon. Nuk ka shkuar drejta në vend siç thot komisioneri, të vënien në vend të drejtës ankimuese. Rastet kur qytetarët shqiptar përballen me vështirësi, si shkak i veprimeve ose mos veprimeve të përmbaruesve gjyqësor, janë të shumta. Nëse duam që të rikthejmë besimin te drejtësia dhe institucionet e drejtësisë, një hallkë e rëndësishme që duhet pastruar nga mollët e kalbura është edhe shërbimi i përmbarimit gjyqësor. Raste që ne zbuluam dhe qindra të tjerë që nuk guxojnë as të denoncojnë, tregojnë se si mjaft përmbarues e kanë kryer këtë shërbim në veprimtari të pastër korruptive dhe vjedhje ndaj të pamundurve.